Po, por ka edhe një faktor tjetër kam përshtypjen që ndoshta nuk duhet nënvlecuar shumë, sepse mund t'ja u përdor Aleksandar Vučić, por shqetësimi edhe i njozve të mirë të politikës ndërkombëtare është se serbët në veri, të drejtuar, dirigjuar ndoshta edhe nga Rusia, nuk do të pranojnë më as autoritetin e presidentit serb, dhe kjo do ishte një gjë edhe më e rëndë kam përshtypjen. Se ja, sa nuk do kesh një adresë ku të negociosh. Nuk besoj që ka sërb në veri që nuk i bindet urdhrave të presidentit Vučić. Kjo është e pa imaginuar që mund të ndodhë. Ai ka kontrollin e plot, sepse, a dini pse ka kontrollin e plot? Të gjithë sërbët lokal që janë të punësuar në Kosovë, në sistemin sërb, janë të punësuar në shëndetësi dhe në arsim, dhe janë me mira, dhe gjithë ata marrin rroga nga qeveria e Beogradit. Dhe në momentin e kemi parë këta shumë raste, kur janë ose janë larguar, ose në këto protestat e fundit në veri, janë detyruar të dalin në protesta dhe të nënshkruen në listën e pjesëmarrjes për ta konfirmuar që ata janë. Kam përshtypjen se nënvleconi pak aftësinë, rolin, mënyrën e qasjes apo çfarë si vepron Rusia. Po atërështë se Rusia ka satelitin e saj kërëson bankanën përëndimor, dhe për këtë arsye Serbia është satelit i saj, për oksi i Rusisë që po e luan shumë mirë, unë pajtojmë këtu, ajo po e luan shumë mirë, por unë mendoj që edhe komunitetin ndërkombëtar nuk duhet ta bëj tashmë Kosovën kurban për Serbinë dhe të presim ne gjithë derisa Serbia një moment do të mund të vetësohet dhe të drejtohet ka perëndimi. Unë po a them edhe një, unë nuk besoj që Serbia do të kthehet ka perëndimi sa i përket politikës jashtme dhe të sigurisë.